Përshëndetje miq të Sport Focus, mirë se vini në këtë zënte në këndin e intervistës sot, ku do të flasim për një nga skuadrat që po kryeson momentalisht kampionatin, një nga skuadrat që është kualifikuar e para për gjysmëkupën e Shqipërisë, një nga skuadrat e zemrës së Rogozhinave, le të themi kështu. Dhe kush më mirë se arkitekti i kësaj skuadre mund ta flas. Dhe kam fjalën për Edlir Tetovën. Mirëseherdhe dhe jam shumë e lumtur që të kam këtu pranë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Mirë, e nisim direkt si njëherë me këtët fundit u kualifikuat për në gjysmë kupën e Shqipërisë. Tashmë, për herë të dytë, le të themi kështu, se herën e sezonin e kaluar e fituat. Po, një impenjim, shumë i mirë në dy ndeshjet nga ekipi, për vetë faktin sepse ne jemi dhe fitusit e vjetshëm të kupës dhe donim me patjetër që ta mbrojmë trofeon. Mirë, si që thashe edhe unë pak më parë, vitin e kaluar, sezonin e kaluar, fituat ju, ngritët ju trofeun. A do të ngrejë Ignatia dhe këtë vit kupën e Shqipërisë? Mendoj që kemi kontingentin për të përballuar në të dy kompeticionet, si në kupë ashtu dhe në kampionat. Çunat po punojnë shumë mirë në këtë pjesë, kështu që pse jo, edhe këtë vit të jemi në fituesi. Mirë, për gjithë ato që kanë qenë skeptik për sa i përket skuadrës e Ignatias, edhe sezonin e kaluar që mendonin se skuadra e Ignatias nuk do mund të arrinte do të fitonte Kupën e Shqipërisë apo qoftë edhe rendita e dyta në kampionat dhe momentalisht po kryeson kampionatin. Më parë se flasim edhe për Superligën, çfarë ke për të thënë gjithë atyre skeptikëve që nuk besuan tek Ignatia dhe çfarë bëri profesor Tetova që e ringriti Ignatian e çoi deri në këtë pikë? Mendoj që përgjigja ka qenë vjetë me fitimin e kupës, nuk është se ka shumë për të thënë. Mendoj që një bashkëpunim si i stafit me presidentën, mendoj që ka qenë një sinkronizim shumë i mirë në fushë dhe jashtë saj. Dhe mendoj që rezultatet pastaj kanë qenë pjesë e asaj që kanë dhënë çunat në fushë. Si ka arritur Ignatia që fryma e grupit Ignatias që po funksionon një ekip kaq i bashkuar me kaq grind me lojtarë që ndjekin hapat që ka thënë profesor Tetova, na flit pak më shumë për këtë ekip. Atëherë mendoj që fokusi kryesor ose po them ajo që na mban të gjithëve në një linjë janë detyrat. Sepse ti mund të kesh rezultate pozitive, mund të fitosh një ndeshje, nesër mbaron çdo gjë, fokusohesh për të një ndeshje tjetër, ke një humbje, prap nesër fokusohesh për këtë ndeshje tjetër, detyrat dhe ajo që informacioni im që kam për futbollin, aq sa Tetova e kupton futbollin, bën që ato djemë të jenë gjithë në një rrugë për të shku drejt objektivave të klubit. Për pak ditë edhe shorti i Kupës së Shqipërisë, kënga kundërshtare të donit që mos të bëhë faqoshe, që të mos të shmangeni në një farë mënyre. Jo, që të shmangemi jo, po sot në stërvitit dëgjova çunat e mi që kishin qef Vllaznin, dhe unë bashkoha me ato, sepse nuk du të ndahem as unë nga grupi. Kështu që do më pëlqente të Vllaznia. Mirë, duke qenë se jemi te Vllaznia, një formë mjaftë mirë e Vllaznis, si me ndonë se mund shkoja jo ndeshje, një parashikim para prak? Mendoj që çdo ekip ka kurbat e veta, normalisht po kalon një formë është zakonisht shumë të mirë, si çdo ekip që ka pas gjatë një maratone siç është kampionati. Mendoj që normalisht nga pozicioni ku ishte janë për tu përgëzuar të gjithë. Për këtë që po bëjnë. Mirë, Elir, na flit pak tashmë, folëm për ekipin, për grindën që kanë lojtarët në atë ekip. Duhet të rregullojmë pak edhe një nga lojtarët që ju e keni veçuar jashtëmasë shumë, jo vetëm ju, por e gjithë Shqipëria. Ai ka dhuruar mjaft shumë gjithë futbollit shqiptar, jo vetëm Ignatias. Mendoj se e kuptuat për kë bëhet fjalë të ndjerin Duamena. Si e rikujtoni Duamenën sot? Tërë nuk janë momente jo të mira për të folë, sepse normalisht ati ju preft shpirtin paqe. Mendoj që për te ati futbolisti model, lojtari që të gjithë kemi pas mundësi ta shijojmë. Mendoj që ai ka qenë një super njeri jashtë fushë. Kjo ishte ajo që e bënte atë një njeri, po themi një njeri plus me plot gojën, për gjithë djemt, për ne stafin, për presidencën, për gjithë njerëzit që e rrethonin. Përsa
Për sa i përket pjesës së fushës, nuk ka shumë koment sepse ju keni pa të gjithë atë magji që dhuronte ai në fushë. Në vërtet, është gjetur, le të themi kështu, thonjza një zëvendësues i duamjes në fushë tek Ignatia. Nuk mendoj që është gjetur sepse cilëtia e tij ishte në një tjetër nivel. Dëshira e tij ishte futbolli, e dashuronte më shumë se çdo gjë. Por mendoj që edhe këto djemë që kanë ardhur po bëjnë shumë mirë. Flasim pak tashmë për merkaton që lam pas, merkaton e dimrit. Si ndikoi kjo merkaton në ekipin e Ignatias? Çfarë ndryshoi, le të themi kështu? Atëherë në momentin që ne po themi marrim iniciativa, sigurisht kjo diskutohet në bordin ton. Jemi një bord shumë i vogël, është presidenti i parë i punës, është drejtori, edhe neve stafi. Në momentin që ne kemi kalu, po themi fazën më të keqe, që ishte e vjetshmja, kur ti fillon dhe rindërton një ekip, fillon ta mësosh të luaj nga mbrojtja. Ajo është faza ku ne nuk duhet të ndërhyjm. Kështu që ne kemi kalu këtë fazë dhe në momentin ku jemi, e diskutum të tre që ishte e nevojshme, sigurisht edhe për të mirën e klubit, për të bërë disa lëvizje. Mendoj që zgjedhjet janë bërë të kujdesshme, ne gjithmonë jemi një hap para ke kjo pjesa, sepse i zgjedhim lojtarët për para, në bazë të asaj që projektit që kemi neve për të bërë për klubin, dhe mendoj që gjatë javëve, që po vjen dhe fundit, shohim formën më të mirë të lojtarëve që kanë ardhur në merkaton janarit. Një lojtar që se morët ndoshta në merkaton e kaluar që ju kanë ngelur peng, le të themi, sa kemi dhe merkaton tjetër përpara, por që ngelim njëherë këtu. Jo, nuk është se kam një peng në një lojtar, mendoj që zgjidhjet ne i kemi bërë përpara, domethënë bisedat i bëjmë përpara që kur të jetë momentin që ikën një lojtar të jetë gati tjetri. Mirë, kalojmë tashmë çfarë pritet të bëjë Ignatia në merkaton që do të vi, çfarë ndryshimesh do të bëjë Ignatia dhe trajnerët e tova? Mendoj që nuk do të ketë shumë ndryshime në merkaton që do vi. Lojtarët janë të gjithë pothuajse me kontrata fatgjata, duke përfshi edhe mua këtu tek kjo pjesë, sepse presidenti dhe drejtori besojnë tek projekti. Dhe mendoj që ne do të ngrejmë nivelin me këto lojtarët që kemi, dhe qa është më kryesore të jemi akoma më prodhus. Mirë, duke qenë se na fole pak më parë për Duamenën, tash më tregu pak se si e ke ti marrëdhënien me lojtarët e tjerë të ekipit. Çfarë marrëdhënie ka profesorët e tova me to? Atëherë, marrëdhënia ime është shumë korrekte me lojtarët. Çdo gjë që un kam për te detyrave, po themi taktike që janë të normalisht që vijnë në tabelë për të diskutuar, pjesa tjetër është një marrëdhënie shumë korrekte, shumë e mirë, shumë shoqërore jashtë fushës. Kjo është që ditën e parë që kam ardhur, i kam thënë lojtarëve që në fushë unë jam trajneri dhe jashtë saj jam miku juaj më i ngushtë. Mirë, disa nga lojtarët në fakt kanë dashur që t'japin një mesazh drejt për së drejti nga Sport Focus, kështu që e ndjekim së bashku dhe rikthehemi për ta diskutuar në studio. Doja të thoja dy fjalë për trajnerin tonë Edlir Tetova. Se pari, siç e dimë të gjithë, është një trajner shumë i aftë, çka do thoja është fat për ne që jemi gjithë bashkë, është pjesë e jona. Dhe së dyti do veçoja anën e tij njerëzore, është një njerëz shumë pozitiv, një njerëz që na ka bërë gjithëve për vete dhe uroj që gjithë bashkë shkojmë drejt fundit, ta konkretizojmë këtë vit me trofeun e titullit kampion, sepse të gjithë bashkë e meritojmë. Për profesorët e tova, normalisht kam shumë respekt dhe të shumësi, sepse është një trajner që është kërkues në çdo aspekt, dhe kjo për i futbollistë është gjëja më e mirë. Na ka ndihmuar shumë në çdo aspekt, sidomos në fazën e ku nuk jemi shumë të qetë psikologjisht, sepse ai është një trajner që edhe të fletë si një prind, por e rëndësishme është që të ndihmoj edhe në atë dhe të gjithë së bashku të arrijmë këto objektive që ka. Përshëndetje të gjithëve. Dy fjalë për profesor Tetovën. Si fillim do ta falenderoj sepse ka qenë një ndër personat më këngullshëm të jem pjesë e ekipit dhe për këtë do ta falenderoj. Së dyti është kënaqësi që të punosh çdo ditë me një trajner i cili ka sjellë ide të reja
kampionatin shqiptar dhe kjo na ka ndihmuar gjithve si në aspektin personal ashtu edhe kolektiv për të rritë. Edhe mendoj që ka sjell një nivel tjetër për kampionatin shqiptar. Edhe së drejti uroj shumë suksese pasi mendoj që ka të gjithë rrugën e gjatë përpara dhe të ardhmën përpara dhe mund të arrijë edhe më shumë se sa ka arritë deri tash. Dhe së fundmi uroj gëzuar 7 Marsin edhe shumë sukses. Mirë gëzuar 7 Marsin pra tha Alen Sheri. Kështu i falenderojmë Elbano Aleksin, Natu Malotën dhe Alen Sherin që morën pjesë në këtë video mesazh, që të tjerët, po s'mundim t'i përfshinim dot të gjithë. Faleminderit. Si u ndjeve në këtë mesazh të dhënë lojtarët? Patjetër që është vlerësim shumë i madh për mua, sepse normalisht kur vlerësimi vjen nga brenda, nga ato që japin, po themi shpirtin në fush, normalisht që ti ndjehesh me nota pozitive. Normalisht. Aleksi, përmendi në video që tetova na flet ndonjëherë si prindi ynë në stërvitje, si babai ynë, kështu të cilësoj ai. Mendoj ka drejtë kjo pjesa, sepse unë e fus shumë shpesh familjen brenda aty, sepse siç e dim të gjithë është viti dytë, dhe normalisht ti familiarizohesh me të gjithë aty në fush, sidomos edhe jashtë sajt, që duhet t'i falenderoj dhe të gjithë ata që bashkëpunojnë me ne jashtë fushë, që janë gjithmonë të gatshëm, duke filluar nga pari deri tek i fundit, dhe mendoj që të jemi thjesht pjesë e një familje, nuk duhet ketë përçarje brenda, gjithmonë duhet të jetë kjo shenja pozitivitetit që normalisht më ka rënë mua për të qenë i pari familjes në këtë rast, dhe me ato detyrat që unë jap, që e di që i mërzis pak më shumë se ç'duhet ato, duhet të jemi të gjithë me një mendim, kjo është gjithë ideja. Mirë, tetova na trego pak tashmë si është rutina jote. Zgjohesh në mëngjes dhe çfarë bën? Atëherë, kjo do të më njanoj pak se drejtori do të jetë duke pa emisionin tani. E përshëndesim ndërkohë. Edhe kam dalë çik nga rutina për faktin se janë ndeshjet e ngjeshura. Unë zgjohem mëngjes përveç rutinës që familjare me fëmijët. Pjesa tjetër është marr makinën dhe nisem për në punë. Sigurisht takimi i parë është me drejtorin dhe me presidentin për të pa se çfarë do ndodhi gjatë ditës. Dhe pastaj komunikimi me lojtarët se vjen ora shumë shpejt, ora stërvitjes, kur ka dy stërvitje ose stërvitje individuale, kështu që merrem me lojtarët që të jenë gjithë në fokusin tim. Sa kohë i kushton ti familjes tënde? Jo familjes në fush, po asaj familjes në shtëpi. Do bë. Tash ti them më fal gruas. Se ti do të jetë duke falin, nuk diskuto. Duke pa, nëse për te shakave, koha ime më e madhe është e sportit, po jo duke më njanu familjen, që ndërkohë i përshëndes, është një formë falje kjo që bëj. Kjo ndohë jo se do ti, po për tjesh profesioni. Kjo profesion kështu e ka, ti do t'jesh gjatë gjithë kohës në fokusin e ekipit kundërshtar, ekipit tënd, lojtarëve tuaj. Ka shumë situata që ndodhin në futboll dhe për këtë normalisht unë jam i lumtur, po sigurisht familja ime nuk është se i vjen mirë. Megjithatë, një përshëndetje për ata, kështu që. Do ke pasur ndonjë rast ku ke thënë stop më, ku ke pasur momente që je dorëzuar po je ringritur sërish? Nuk është unë. Se ndonjëherë kemi kaluar gjithë nga pak në lit, po themi në lit të futbollit shqiptar, që po themi është viti i dytë, sepse unë një vit po themi 7 muaj kam bën Kosovë. Në Superligën e Kosovës, ky është viti i dytë në Superligë, por ideja është që unë e dashuroj këtë punë, e bëj me shumë pasion, nuk do të më rrëshkasi as i gjë nga kjo punë. Pra sa unë e kuptoj futbollin, dhe mendoj që nuk është se kam, unë jam në hapët e mija të para, kështu që nuk besoj që kam një pishman. Mirë, do flasim pak tashmë për A Biznes Superiore. Da. Egnatia momentalisht është e para e grupit, i ndanë 4 pikë nga Vllaznia e vendit të dytë. Si e sheh këtë rrugtim të Egnatias deri në këtë pikë të lojës? Mendoj, kemi një rrugtim shumë të mirë, një fillim jo të mirë të kampionatit, me të humbjen e Skënderbeut, ndeshjen e parë në shtëpi, pastaj mendoj që skuadra ka qenë në rritje, ka kurbat e veta, siç është momenti tani në kampionat, po kjo jo për faj të ekipit, kjo është një
Do të thon, s'po themi form eksperimenti, po po them minutazh për lojtarët që kanë pak minuta, se përderisa un lojtarët ose ne si klubi i kemi marr në ekip, duan minutazhin e vet, dhe për faktin që ta lejon kjo skemë kampionatit me Final Four, që ti kesh gjithë gatshëm, që në momentin që ti të kesh 2 ose 3 mungesa, mos ndjesh atë tensionin ose dhimin e kokës për ndeshjen vazhdim. Dhe pse jemi 10 javë larg përfundimit të kampionatit, nëse nuk do të ishte kjo formula e Final Four-it, Egnatia do ngrinte kupën, le të themi kështu. Do ngrinte trofeun. Sa është, domethënë sa është e pozitive këtë formulë të Final Four-it? Nuk di të them, ka emocionet e veta. Un si person jam pro risive. Sepse risit sjellin, okay, sjellin adrenalin shumë të bukur. Normalisht ti edhe mund ta kesh siguru. Un edhe një moment kur ishim 11 pikë ose 10 pikë përpara, kisha një ndjesi shumë të çuditshme që okay, për ça po vazhdojmë. Por pastaj kur fillon dhe ekipet e tjera normalisht marrin rezultatet e veta, të merituar sigurisht, ti pastaj fillon ndjenat e tensionin. Por gjithmonë... Pa nuk të vjen keq që tani jemi në vendin e parë dhe ndoshta mbas Final Four-it mund ndryshoj gjithçka? Më vjen, këtu dosha me dalë që po të ishte situata ndryshe, ndoshta dhe ekipet e tjera nuk do ishin, sepse siç është puna për ekipin tim, mund të jetë dhe për ekipet e tjera. Sepse situatat lojtarët flasin me njëri tjetrin dhe është po e njëjta histori. Mendoj që kampionati po zhvillohet i bukur tek veni 5, tek veni 4, tek veni 6, sepse aty është lufta për... Sepse këtë situatë e kaluam vjet neve për të zërë në vendin e tretë, që dolëm në kompeticionet e Europës nga kampionati. Kështu që ka emocione të bukura, sepse dozat e bukurisë kjo jep. Tetova, jemi dhe pak drejt fundit, të doja të pyesja tashmë për ty personalisht. Çfarë do ndodh me Tetovën mbas mbarimit të këtij sezoni? Ndoshta jemi ende larg, po një parashikim. Çfarë do ndodhi me Tetovën? Tetova është në kontratë tek Egnatia. Po. Dhe unë dua të përfundoj projektin tim aty, ato që kam diskutu me presidentin dhe me drejtorin. Deri në vitin 2027 mos ka bëj jetë tek Egnatia me kontratë? Po. Okej. Okay. Dhe mendoj që kjo gjë pastaj është dhe në bazë rezultateve, sepse... Absolutisht. Po. Lojtarët pastaj e kanë dorë këtë pjesën, sigurisht edhe presidenti. Mirë, nëse mund ta them këtu, kemi dëgjuar lart e poshtë që mund të shkosh edhe tek Tirana, nuk e di, thashë theme janë këto. Jo, mendoj duhet të respektoj kontratën që kam tek Egnatia. Absolutisht, po, ti ke pasur një telefonat nga Tirana? Jo, s'kam pasur. Jo. Do të thonë, ti heqim këta aludimet. Jo, nuk e pasur një kontratë. Ja. Në rregull. Mirë, do të flasim edhe një pyetje fundit për sa i përket kombëtarës shqiptare. Kemi Alen Sherin që është i grumbulluar te kombëtarja shqiptare, ka dhe 2 miqësore nga data 22. Si ishe lojtarët e tu tek kombëtarja shqiptare? Kush lojtare meriton që të jetë kombëtarja, le të themi kështu? Mendoj gjë e parë herë për Alenin, mendoj që edhe për klubin, po edhe për atë vetë personalisht, mendoj që me kampionatin që zhvilloi vjet dhe që po zhvillon, mendoj që ka meritat e veta, sepse nuk thret njëri rastisht në kombëtare. Mendoj që ka akoma shumë punë për të bë, sidomos në lojën me këmbë, që të përshtatet sa më shpejt në nivelin e lojtarëve që luajnë jashtë. Për sa i përket lojtarëve që kam në ekip në kombëtare, mendoj që ka 2-3 elementë, nuk po them emra. Në thua një emër të paktën. Që mund të bëjnë ndryshim në kombëtare. Nuk them emër, sepse s'është mirë. Okay. Por që mund të bëjnë ndryshim në kombëtare me mënyrën se si luan trajneri Silvinho. Për sa i përket tashmë Egnatias ka bërë infrastrukturë mjaft të mirë, po vazhdon që të evoluojë me fushën e re. Çfarë plani keni tjetër, nëse mund të thuash diçka? Nuk është se do them shumë, po do përqendrohem te një shprehje që ka thënë presidenti im mbas finalës së kupës. Ka thënë një fjalë që nuk keni pa gjë akoma. Shumë veta kanë marrë si, po themi, sikur s'keni pa gjë akoma nga futbolli. Nga futbolli normalisht ne po tregojmë që jemi prodhues çdo ditë, por ai njeri ka një diçka në kokë për të bërë për futbollin në Rrogozhin, që mendoj dhe shpresoj që të miratohet në vazhdim.
Dhe pastaj do të shikoni dini diçka shumë bukur. Mirë tetova shumë diskret, për mua ishte vërtet kënaqësi, përpara se ta mbyllim emisionin, un tashmë e din të gjithë ato që ndjekin Sport Focus, që bira më e mirë në treg sapo ka ardhur, një nga emrat më të njohur në botë, ka ardhur në shtëpitë çdo shqiptari, Superbok, jeto super me Superbok, un do të bëj dhe një gëzuar me tetovën këtu. Dhe ne do e konsumojmë pas emisionit këtë birën. Tetov, shumë faleminderit edhe njëherë, ishte shumë kënaqësi për mua, unë t'uroj shumë suksese. Faleminderit dhe juve sukses. Tyre Ignatias. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe ju që na ndoqët. Ndërkohë që nesër do të jeni në Sport Focus me gazetarin Drilon Xhepollari. Së bashku do të shihemi të dielën në Ora Sport. Faleminderit.